Zbuloj ilaçin kundër diabetit, ja receta e tij 5 minuta. Diabeti është sëmundje shumë serioze e cila mund të ketë pasoja të rënda nëse nuk trajtohet siç duhet. Kjo sëmundje është duke u bërë më e shpeshtë mes njerëzit e të gjitha moshave dhe gjinive. Pjesa më e keqe e kësaj është se nëse e diagnostikoheni me të, tërë jetën do të duhet të trajtoni. Përderisa kjo sëmundje shënon progres, ajo mund të rezultojë në dëmtim të veshkave, dëmtim të nervave, amputime dhe verbëri. Sipas International Diabetes Federation, Shqipëria është një ndër vendet më të rrezikuara nga kjo sëmundje. Pavarësisht se janë bërë hulumtime intensive për të zbuluar një shërim për këtë sëmundje, ende nuk është zbuluar diçka e re qysh nga zbulimi i insulinës. Sidoqoftë, doktor Zhejme, doktor i mjekësisë metabolike, pohon se ka zbuluar kurën për diabetin dhe do t'i duhen vetëm 5 minuta për ta bërë këtë. Eksperti 82 vjeçar thotë se sheqeri nuk është shkaktari themelor i diabetit, por mungesa e 6 mineraleve thelbësore në trup. Bazuar në zbulimet e tij, ai ka dizajnuar një recetë të veçantë që furnizon trupin me mineralet e nevojshme për të luftuar diabetin. Përbërësit, 12 copas 5 djegës, 2 vez, 1 lukë gjëllë e krip deti. Pritini speca djegës dhe përzjeni me vezët. Shtoni kripën e detit në fund dhe e konsumoni ata. Pjesa me mirë e kse recete është se mund të përgatitet për më pak se 5 minuta dhe garanton rezultatet të shkëlqyeshme. Thank you.